industriei. Mbi 25 kompani nga Kosova po marrin pjesë në panajirën e ndërtimit Swissbau 2024. 12 kompani nga industria drurit po marrin pjesë me mbështetje të Kiesas, ndërsa 15 kompani të klasterit me mbështetje të USAID-it. Këto të fundit e kanë ndërtuar edhe shtëpinë e Kosovës, Enkas, për këtë panajirë. Kompanitë u vizituan nga Kryeministri Kurti bashkë me Ministrin e Industrisë Rozeta Hajdari. Pas vizitave së shtandeve me produkte kosovare, i pare qeverisë ftoi diasporën si dhe investitorët zviceran që të investojnë në Kosovë. Investojnë në Kosovë dhe investojnë në një partneritet i cili e vlerëson rritjen, cilësin dhe besueshmërinë. Bashkohuni me ne në këtë rrugëtim përparimi dhe prosperiteti si një vend në të cilën nuk keni nevojë të trokisni në dyer për të hyrë brenda. Le ta bëjmë realitet së bashku vizionin e një Kosove të njohur globalisht, të mirë njohur ndërkombëtarisht. Duke dëshmuar suksesin tuaj, theksojmë se zhvillimi industrial me sektorët prioritar të përpunimit në vendin tonë ka potencialin të bëhet një forcë e rëndësishme e lëvizjes për transformimin strukturor të Kosovës drejt një ekonomie moderne në rritje dhe mund të integrojë më shpejt vendin tonë në proceset euroatlantike, duke kontribuar kështu mirëqenien socioekonomike për qytetarët tonë. USAID në Kosovë qëndron brapa industrisë drurit për më shumë se 20 vjet, ndërsa USAID Compete merret intensivisht në këtë industri viteve të fundit, duke ndihmuar në digitalizimin e proceseve, duke ndërlidhur me sektor të tjerë dhe duke rritur kapacitetet. Përfaqësuesit e bizneseve dhe afarisët theksuan rëndësinë e madhe që ka pjesëmarrja në këtë panajir. Në ditën e parë të panajirit Swissbau 2024, 27 kompani nga Kosova, nga industria e drurit dhe ajo ndërtimit, të cilat po marrin pjesë, patën vizitorë të shumtë. Afarisët përveç këtyre vizitave patën edhe takime B2B me bizneset e diasporës, por edhe ato zvicrane. Panajiri Swissbau do të mbahet deri më 19 janar. Pas panajirit, Kryeministri Kurti nesër do të marrë pjesë në forumin ekonomik të Davosit.